Një ditë pas skandalit që nxorri në drithet, imi i prokurorisë për Spitalin Onkologjik të Tiranës, ish-ministre e shëndetësisë Ogerta Manastirliu shmangu çdo koment për rolin dhe DNA-n e saj në lidhje me mos funksionimin e aparaturës së blerë dhe instaluar në vitin 2021. Pas mbledhjes së qeverisë, ajo foli për rritjen e pagës mesatare të mësuesve, ndërsa nuk pranoi të pyetej mbi skandalin e onkologjikut. Nëpërmjet mësuesve, fëmijët dhe gjeneratat e ardhshme. Faleminderit. Nga ana tjetër, ministri aktuale e shëndetësisë Albana Koçiu drejtoi gishtin nga mjekët për skemën e ngritur për trajtimin e të sëmurëve me tumor, duke mos dhënë shpjegime mbi përgjegjësinë e titullarëve të repartit të radiologjisë, ashtu edhe ministrisë së shëndetësisë. Që korrupsioni është vija e kuqe ndarëse mes interesit publik, interesit të çdo qytetari dhe kujdo që i shkon mendja për të kryer veprime të tilla të turpshme, të cilat nuk i përkasin figurës së mjekut dhe të infermierit. Koçiu njoftoi se ka urdhëruar fillimin e një hetimi administrativ dhe një rikonceptim të shërbimit të spitalit onkologjik. Sipas saj, qeveria ka nisur një paketë me ndryshime ligjore në urdhrin e mjekut për të ashpërsuar sankcionet ndaj bluzave të bardha për rastet e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës. Procedimi edhe hetimi administrativ që ne kemi nisur bashku me strukturat e brendshme të auditit dhe të antikorrupsionit do të jetë një hetim i cili pa diskutim do të trajtojë në shumë aspekte çështjet e organizimit dhe të punës në këtë shërbim. Dhe pikërisht për këtë po punojmë dhe do të iniciojmë shumë shpejt dhe ndryshimet e nevojshme ligjore të cilat do t'ja prezantojmë Kuvendit të Shqipërisë. Bëhet fjalë pikërisht për të bërë amendime në ligjin për urdhrin e mjekut në Republikën e Shqipërisë për të vendosur dhe aty sankcione të forta të cilat ndëshkojnë çdo kënd që e trajton jetën njerëzore si një mall shumice në tregun e lirë. Skandali u dënua edhe nga ministri i Drejtësisë Ulsi Manja, i cili theksoi se ndryshimet ligjore nuk do të jenë në aspektin penal të dënimeve. Sigurisht që këtu nuk po flasim për ndryshime ligjore në aspektin penal. Ministja si përgjegjëse e sektorit direkt do të bëjë një rishikim dhe një vlerësim të të gjithë kuadrit ligjor që disiplinon sektorin përkatës dhe propozimet për ndryshime përfshirë dhe urdhrin e mjekut do të vinë nga sektori i Ministrisë Shëndetësisë dhe qeveria do të mbështesë të gjitha propozimet. Por më lejoni të them, bëhet fjalë për ndryshime ligjore sa i takon aspektit administrativ dhe sektorit përkatës dhe jo ndryshime penale. Ndërsa për drejtuesin e departamentit të shëndetësisë në Partinë Demokratike dhe mjekun Ilir Ali Mehmeti, skema abuzive në spitalin onkologjik është më e thellë se sa ka zbuluar prokuroria. Ka ndryshuar, thot protokollet klinike janë prej vitit në 2014 dhe lista barnave esencial që përdoren kujdesin paliativ është pasuruar, por protokollet janë të njëjtat. Atëherë këto ilaçe të tjerë që janë futur, si merren nga njerëzit nëse nuk janë protokoll, nuk ta jep dot mjeku. Ja ku je krijon një hapësirë tjetër për të abuzuar kushdoj. Prandaj, neve duhet të jemi shumë konkret. Kush ka bërë dëme, në çfarë do lloj niveli ka bërë dëme, të gjykohet dhe të shihet deri në fund. Por nuk është kaq, skema është shumë më e thellë se kaq. Kujtoj që KLSH-ja na thot. Ja ku është. Onkologjiku nuk justifikon shpenzimet, ne kemi nga faqja KLSH-së. Një ditë më parë, gjykata me urdhër të prokurorisë, ekzekutoi 7 masa arresti shtëpie dhe detyrim paraqitjeje për mjek dhe zyrtar të spitalit onkologjik, pasi orientonin pacient me sëmundje tumorale të trajtoheshin tek një klinik private, ndërsa ilaçet tregtoheshin po në një farmaci private.